Anche Nanni, plot twist, se procurore... Che per se rini, per Netflix. Oh, è vero, super per Netflix. Po, procurore, ta shkore, come si è procurore, ne? Se është një situatë që më ka thirë këtë vetë. Edhe... Kusht ka thirë procurore? Fur, procurore, mas dy ore që më ka thirë, që kom thirë herën e parë. A granuka? Po, janë njësë këm më ka thirë vetë. Nëse mundet me në vëllëshurki, ja? Se intervjisa me këto, se këm e siguri ka hi dhe ka këshyrë pjesë të tjera. Vetëm tja ta shoqë që të. Ta po shkruaj për ndryshë. Ta po shkruaj për audiencë gjithmonë këtu me shlu. Ta po shkruaj me shlu. Alo, përshëndetje. A kuptoj të prokurori Agranuka? Unë jam vullnet Krasni që i gazetari nacional. A më kërë i këtë unë që më kërë dhe më herë. E për gjithë dhe më herë që u kërë që u nga prokurori para pak më qëtë mbjetë. Që ku më këtë rastin për më kërë si vitin? Këta 2011, s'kure ke marte? Po, të e p***** maherë, të e një, një person që ki gëshi me emnin Mussolini, një njofë Mussolini. Gëshi? Po. Jo gëshi se kom më në gëshi, ato ajo dhe të tansi një dhe të të orë, a po ato kur gëshi jepi. A këni në herë ndonë informacion që a i lypë pare në emën tonin? Jo, piti për këtë jërëve. Prejte jepë dhe. Se në një gjizim që ka po dhe s*** këtu full me ta, a i lytë pare në mëntane, për në shqel një rast. Nëse ka prova, nëse ka prova, amo këto policjet të dhe me punu, më për të këtëj. Nëse ka prova, edhe vla më po, e ka vendi për ku jenë aty. Na me leta i, këtë zëtni nuk i përgjithin si onë të rezit. Këtë ju ish mangët, një qam tjetë. Tu, pëtër, se të dhërë shkëtë të pëtë, jepë se me, bërë që këtë rëndë djetë. Kërgjohë që që me e ka kuzën, me pare për me jemë shetë rastin, plus që tash pëllot ti ke marrë 100.000 euro prej al*** që është rasti i 2011-ës, edhe këtë kjo lidhet me qëtë rastin e fundit që kjo është paraqit të gjykata si dëshmitar, në mënyrë të befasishme. Ju a e keni ditë që kjo ka marrë si dëshmitar në seancën që është majtë në 10 orë. Po dhe dëshmitar dhe si dëshmitar si dëmtuar, po flasë. Si dëmtuar. I dëmtuar. Po se ka pas 5 plumba. I kesh në të kosh. Viktima. E pse viktima ka me kohë në rati, unë s'ke kuptaj qëta. Pse viktima me shku në rati. Në më tonë, shkërë të shqip, si pas ti prokurori, që kërë ras nuk u kryqen 12 vjetë, për shkak që i viktima u konë në arati. Që ko lidhje? Nuk ka lidhje dhe ti mësh me dënu njërin edhe kërë është munges, njëri dënohet edhe kërë hisë është a i akuzumi nuk është atë. Po, bra. Se që ka dhe i krim pun. E nëse u dek me thonë mas me dënu së është njëri... Po, dhe se s'ka dëshmi. A po putan dëmë, qëto thash është senca pse rasi tina është pak në marë seriosisht. Si ke pëmdo këtë? Po. Ma shumë zvarri.